në qoftë se Rudina do ishte zysh fizike. Si të frenosh pa mbajtur frenat? Unë kam një mënyrë si të frenoj pa prekur frenat. Te zgja. Edhe ndalon makina. Por... Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Te zgja. Jo, edhe njerë, edhe njerë. Vazhdo. Te zgja. Ma njënë që është lokal, ma bë një te zgja pa gaz. Ndish një insertin, por mos i provoni këto që kemi bërë ne në shtëpi. Jo, mos bëni gafë. Ndish një zyshën. Pak javë më parë prezantuese një ore pas ditës, Rudina Magjistari bëri këtë deklaratë. Mos frenoni duke shtypur frenat. Oh, si? Qa tha mu, qa tha? Nga emisioni Piranjat në ABC. Qa pyetje kështë të përgjigjem mu? Si unë frenojmë pa përdorë frenë? A ke po fizik në shkollë? Po, ne kemë përdorë gjitha. E di që është kursa e fërkimit? Po. Goma makinës, dalon shpecia vetë, kur ti heqë gomë nga gazi, gradualisht, gradualisht, më shumë, në ligje fizike kjo, si kam shpikun, i ka bua i lartë, të anë terma shoferësh, po, nuk e di sa ti dita nga si shmakinës. Por e di ti japësh makinës apo jo? Folmo. Dita nga si apo jo? Leta provojmë. Quna, më dini pak para se duhet të ndalë makinën pa shtyp frenat. I am stone in cubic. Kujdes me shpejtësi.